E ky komunikim me në Focus Pensione tek zonja Kremadhi. Prekosh jemi në këtë situatë, por ndoshta kur vjen ai momenti edhe duhet të fillojmë edhe të sqarohemi, por më shumë për të orientuar edhe ju gazetarët për çdo aludim, dezinformimi që shpërndahet nga segmentet të caktuara brenda SPAK-ut, policisë shtetit, apo medjave të lidhura me qeverinë e Edi Ramës, apo dhe medjave të lidhura me inqeneratorin e Edi Ramës të Erion Veliajt dhe të inqeneratorit i Ramës. Në fakt, këtë komunikim me mediat nuk isha ndërmend ta bëja sot, sepse mbasi ka marrë dje materialin nga gjykata e vendimit të masës sigurisë për mua, prej 167 faqesh, duhet që ta lexoja me vëmendje. Nuk mund të them që isha shumë e qetë mendërisht dhe shpirtërisht për ta lexuar me detaje, sepse do të gënjeja. Por duke e parë me atë përqindje të asimilimit e cila më ndihmonte për të kuptuar se çfarë ndodh të vërtetë. Edhe pse në thirrjen time që kam pasur në SPAK, të gjitha pyetjet që më janë bërë kanë pas lidhje me kallëzimin penal të Erion Veliajt dhe jashtëqitjeve të tij në SPAK, të cilat për mua nuk kanë asnjë lloj vlere, megjithatë, për të respektuar një institucion, kam qenë shumë korrekte dhe përveç korrektësisë time si qytetare, si politikane, e kam i njoftuar dhe i kam dërguar prokurorit të çështjes mbi 5000 faqe dokumentacione të vërtetuara, të bashkangjitura me një ekspertizë financiare që nga viti 1995 të familjes time, të mamas time dhe të gjithë familjarëve të mi. Mamaja ime e ka 3000 faqe, ndërsa unë e kam pas rreth 5000 faqe. Kur lexoja materialin, shikoja që nuk isha asnjë lloj përfshirje të argumentave shkresore dhe të dokumentuara ligjore të përmendura në kërkesën që prokuroria i kishte bërë gjykatës. Pavarësisht dhe kjo nuk është se më shqetëson shumë, sepse që kur ka nisë këj proces, ka qenë një proces politik, i cili ka arë si rezultati denoncimit tim për inqeneratorin e Elbasanit, të Fierit, edhe të Tiranës. Dhe si që ju e dini shumë mirë, deri më sot janë 50 veta të ndaluar ose në kërkim, kur në fakt të ndaluar janë fundi kavallit, ndërsa ata që janë përfitusit kryesor të parave, disa janë ja shtetit, të lumtur, disa të tjerë, vazhdojnë dhe drejtojnë shtetin shqiptar. Dhe janë dhe nja 50 të tjerë, të cilët po përsëri do jenë viktimat e radhës, të cilët do marrin për sipër, po themi zullumet e të tjerëve. Indignata ime dje erdhi mbas deklaratës së SPAK-ut, ku për hir të vërtetës, kam menduar që qoftë edhe për shkak të gjithë këtij ambienti refraktar apo edhe mosbesues, ata do të ishin shumë korrekt në marrëdhënie me çështjen që ka të bëjë me Ilir Metën dhe Monika Kryemadhi. Sot jam këtu për të folur si Monika Kryemadhi, dhe jo si ish-bashkëshortja e Ilir Metës. Janë thirrur me qindra njerëz bashkëpunëtorë të mi dhe familjarë të mi. Janë mbajtur me orë të tëra, janë rrëmbyer në për aeroportë, janë zhveshur të huaj dhe shqiptar, janë intimiduar, janë kërcënuar, biles dhe u kanë kërkuar të bëjnë dëshmi të rreme. E me gjitha të, për hir të sekretit hetimor, ne nuk kemi folur, sepse kemi thënë që kjo betejë do vazhdojë në rrugë ligjore, sepse kjo është reforma jonë në drejtësi që partnerët tanë të nderuar dhe strategjik kanë paguar mbi 140 milion dollar një palë e janë 100 milion euro një palë tjetër për të pasur një reformë në drejtësi që shqiptarët të besojnë. Deklarata e dieshme SPAK-ut
ku fliste për pastrimin e parave, operacionet e Monika Kryemadhit. Ka cënuar nenin 279 të kodit procedurës penale për sekretin hetimor. Ka menduar që artikuj që dilni dhe që hapni gazetat e inceneratorve, apo të mediave të Rion Veliajt, kanë qënë gjithmon rrjedhje informacioni në mënyrë pa dashje nga njerës të cilët ne dim shumë mirë që brënda zyrave të drecis të kastruar të Edi Ramës, ka njerës të